Si e kujtoni takimin tuaj të parë? Ka qenë shumë i bukur, sepse ne kemi qenë në të njëjtën lagje, edhe shiheshim me sy, flirtonim, po ndërkohë ai që mori guximin të fliste i pari ishte Marini. Dhe mënyra se si më ka ngacmuar dhe më ka folur, ka qenë Lali, do ndalosh një sekond? Kjo ka qenë fjalia e parë që më ka thënë. Dhe përgjigjja ime ishte, unë se kam emrin Lali. Çfarë ju pëlqen më shumë tek njëri tjetri? Më pëlqen kur Dorina sjell lek në shtëpi. Më pëlqen shumë kjo gjë kur sjell lek në shtëpi. Kjo ishte për qesh. Në fakt, ne jemi njohur që fëmijë dhe besoj se ruajmë që atëherë po atë të njëjtën freski që kemi patur. Po më shumë ti më pëlqen kur përkëdhelet. Mua. Pastaj nuk e di dove që i pëlqen kjo. Se kam një gjë shumë për të pëlqyer. Jo, varë se si aq rënd. Nuk jam ashtu, nuk jam ashtu. Marini është shumë romantik, edhe është nga ato njerëz që nuk pushon kurrë të komplimentuar, edhe është nga ato njerëz që gjithmonë të bën të ndihesh mirë. Mos flasim pastaj për mesazhet e tij që kanë qenë të pafundme dhe shumë bukura. Pafund mesazhe. Ma ti ke pas dhe i libër me ato mesazhet e mia. Dikur i shkruaj ato mesazhe se ishin shumë të bukura. Normalisht kanë kaluar shumë vite tani më, kështu që Çfarë ju acaron më shumë? Mua më acaron shumë, po shumë, kur duhet të shkojmë në ndonjë event të avë. Zakonisht nëpër festa, si dhe sot. Gjithmonë shkojmë të fundit. Dhe ky nuk është faji im, është faji Dorinës. E kam fiksimi se më të lutem, më vjen shumë zor, duhet hy i pari, madje të mos më shohin që jam atje, sikur ma bën kastile. Hym gjithmonë të fundit. Sigurisht kjo hyn këtej se unë i bie çik rrumbullak, nuk duhet bie si. Ç'është vonese. Zakonisht femrat kanë edhe mirë bëjnë. Ne na duhet më shumë kohë për I duhet kohë për të përgatitur etj, por ne çunat jemi pak më të thjeshtë. Dhe kjo më acaron jashtë mase. Të njëjtë problem kam dhe unë me Marinën, po jam në vonesa të tilla. Marin ku je erdha 5 minuta. Kjo 5 minuta konvertohet në 10, 15, 20, 35, kështu me radhë. Kush llaston kë më shumë? Për të lastuar. Unë lastoj. Lastoj shumë. Po nuk e meritoj. Sigurisht që e meriton, po kemi fëmijë tani. E ke unë statusin. Cili thot i pari më fal? Them dhe unë. Thua ndonjëherë kur je shtrirë në krevat dhe unë s'dëgjoj. Si nuk thua? Po të dua, cili e thot më shpesh? E them dhe unë. E thua, si se thua, e thua me vete, se ose kam dëgjuar shumë. Ua, që thuam? Keni kaluar kriza në çiftin tuaj? Si çdo çift edhe ne kemi ulje ngritët tona. Kjo rëndom ndodh në shoqëri, ndodh, po në çift më shumti. Ka raste kur për gjërat më të vogla ne kapemi me njëri tjetrin. Por mendoj se na ka mbajtur të lidhur shumë koha e gjatë që kemi bashkë dhe respekti që kemi për njëri tjetrin. Domethënë, pa diskutim, mund ta konsiderosh dashuri, mund ta quash mirënjohje etj, por mbi gjitha është respekti. Këtë mendoj unë se duhet të ketë çdo çift. Pastaj tjera. Ne mbi gjitha jemi shumë shok bashkë. Kemi një jetë bashkë. Sa u bëm 20 e ca vite bashkë. Mend që kur u bëm goxha mbi 26 vite. Kemi shumë vite bashkë. Cili është virtyti që vlerësoni më shumë tek njëri tjetri? Virtyti i Dorinës është e para punë, është shumë e kujdesshme me fëmijët, por po ta zë edhe përpara se të kishin fëmijë. Virtyti është që nuk lejon asnjë minutë të shkojë dëm ndërkohë që qëndron me ty, ose çdo minutë që ka të lirë do ta kaloj me ty. Ky është virtyt për mua. Marini është shumë i kujdesshëm, po aq sa unë në marrëdhënie me mua dhe me fëmijët.
Për sa kohë është pra nesh, është gjatë gjithë kohës në përkujdesjen tonë. Mos flasim pastaj që është një super kuzhinier dhe në këtë pjesë unë le të themi kam rënë rehat se ka kush gatuan në shtëpi dhe kujdeset se çfarë kemi ngrënë, çfarë do ham në drekë, çfarë do ham në darkë. Jeni grindur ndonjëherë gjatë gjithë kësaj kohe? Ai sa keni thënë, mbaroj. Jo deri aty, po që jemi zi. Mbaroj, në atë moment për të dyne kam mbaruar, por sigurisht me nervat ullura kujtohesh, madje shpeshherë, siç përmenda pak më parë, ndodh për gjëra të rëndomta, për budallë që. Dhe ato ngrihen në një konflikt të çuditshëm, shkon deri në kolizion. Ndërkohë që për 3 minuta zhduket gjithçka. Pastaj kështu probleme, si çdo çift mendoj edhe unë, kemi ulën ngritjet tona normalisht. Plus që me këtë vend në kaq krizë sociale, ekonomike, shoqërore, je i acaruar pothuajse gjysmën e ditës. 14 shkurti është një datë e rëndësishme në historinë tuaj të dashurisë. Si e festoni? Për ne Është ditë e rëndësishme. Është ditë e rëndësishme sepse neve jemi fejuar në këtë datë. Ka qenë vendimi i Marinit që ne duhet fejohemi patjetër në 14 shkurt. Edhe nuk festojmë 14 shkurtin si ditë, po festojmë ditën që neve kemi vendosur të jetojmë bashkë. Në fakt, në atë kohë që ne jemi fejuar, nuk ishte një festë e çuditshme, ne shqiptarë nuk e njohim. Realisht, edhe si traditë nuk është festë e jona, është festë mbarkombëtare, po e jona nuk është. Unë ngula këmbë sepse... Madje mbamën, unë të kam bërë atë pyetjen, pse pikërisht 14 shkurt? Po t'jetë një ditë për të mbajtur mend. Ishte vendimi yt që t'ishte pikërisht në atë ditë. Sigurisht. E shikon që është romantik? Romantik jam. Unë nuk thash që jam. Okej. Kur doni të bëni një arratisje romantike, ku shkoni? Ku tjetë? Ka vende sa duash? Kështu vende luksi kam përshtypjen se kam kaluar atë fazë, nuk më. Po përgjithsisht në natyrë. Cili prej jush bën më shumë dhurata? Unë për vete i bëra dhuratat, 2 fëmijë. Dhuratat kryesore. Zemër, po ti s'ke nevojë për dhuratë, ja ku e ke dhurata, nga fillimi deri në fund, kështu që. Ka dhuratë më të madhe se sa të më kesh më afër? Si jo, unë falenderoj Zotin për ditë. Ta falenderoj patjetër. Si e të rrisni njëri tjetrin me përkëdheli? Si kemi pas pseudonimet Pomi dhe Piku? Dikur. Pomi dhe Piku. Ndërkohë, tani kanë kaluar në epitete ku një nga mjeshtrat e profesionit tim thot merr hua nga ndjenja kundërt, shtriga, qelpsira. Grifsh. Grifsh. Domethënë, më pëlqen të përdor këto epitetesh. Dorina, cili është roli që të ka pëlqyer më shumë tek Marini? Më pëlqejnë të gjitha rolet e Marinit. Jo se është Marini im shoq, po Marini është, dhe këtë e them me plot bindje, është një ndër aktorët më të mirë që ne kemi në treg. Dhe ai çdo numër që bën, e bën me shumë pasion brenda, kështu që çdo numër e tij është i bukur. Megjithatë unë mund të veçoj personalisht, më ka pëlqyer shumë Tushja, e kam pas shumë qejf. Dhe madje sot e kësaj dite i them, po pse nuk e bën prap? Mund ta vësh ende. Ti thua pse nuk e bën prap? Mendoj që çdo numër i Marinit është i bukur edhe ja vlen për ta parë. Por Marini është shumë i mirë, jo vetëm portokalli. Marini është shumë i mirë në teatr dhe kush ka mundur ta shikojë, e thot këtë, nuk jam unë e vetme që e them. Nëse është pasioni. Domethënë, në ka gjë që ai e bën me shumë pasion, është pikërisht puna e tij. Të pëlqen më shumë Marini në portokalli apo teatr? Në të dyja, se nuk mund t'i ndaj dot. Është shumë e mirë në të dyja. Me cilët prej kolegëve të portokallisë të Marinit shoqëroheni edhe jashtë pune? Unë për shembull. Po, okay, mund të flas Marinin në këtë pjesë, po. Po të gjithë miq, si ata që janë larguar, si ata që vinë, si ata që do të vinë, jam shumë tip social, rri shumë me ta, po ata që do të veçoja vërtet janë Ledi Lako, me cilin rrim edhe jashtë pune. Edhe Gaspaja, me të gjithë ne kemi marrëdhënie shumë të mira. Kemi marrëdhënie gati familjare me pothuajse të gjithë. Duke qenë se Marini është ndër të parët aty, se me thënë ka pritë dhe ka përcjell të gjithë aktorët që kanë qenë. Ne kemi marrëdhënie shumë të mira dhe unë personalisht kam një respekt shumë të madh për të gjithë ato. Je bërë ndonjëherë xheloze për koleget e Marinit? Jo. Koleget? Koleget apo kolegët? Koleget, jo.
I njeh të gjitha, i ka më shumë shoqe kjo se unë. Po, kështu që. kemi marrëdhënie shumë të mira me të gjitha, kështu që. Po Marini është bërë ndonjëherë xheloz për ty? Jo, sepse e para punë, Dorina është thjesht më racionale. Në marrëdhënie unë flas me të gjithë, komunikoj me të gjithë, i dua të gjithë, përqafoj të gjithë. Dorina është më racionale, dhe ata që i ka vërtet njerëz mrekullueshëm. Miq, domethënë ata që i njohin kocës, ndoshta nuk njohin. Tjetër. Cili shfaq më shumë skena xhelozia? Aha. A vash. Më thuaj një. Na rikujto të lutem. Unë mendoj që nuk ja. me thonë drejtën jemi çift kujdesshëm. Jemi shumë të kujdesshëm në këtë pjesë, nuk kemi probleme të tilla. Pastaj Dhe nuk kam pasur arsye, sepse Marini s'më ka lënë shtek për bërë skena xhelozia ose të tilla. Jam i çike rregull. Në këtë pjesë është, nuk e di. Jeni prindër të dy djemve. Cili për jush është prindi më cool? Do ishte më mirë të pyesi fëmijët në këtë pjesë. I vogli thot të dy. Me thonë drejtën, kjo çështja cool, sigurisht që djali i madh do flas për babën, se është e sigurt që do flas. Domethënë, e ëma është thjesht më e kujdesshme, kujdeset për gjërat që ai duhet të ketë, etj. Kurse unë kujdesem për pjesën që ai ta kuptojë më mirë se në zhvendjet tonë, se ku duhet shkoj, me kë duhet rri, për çfarë duhet synoj. Pastaj për të dalë pak nga natyra e tij, sigurisht që më cool ka babin, ha? A mund do të flas djali i vogël? Po, i vogël. Çfarë do të thuash ti drejt? Babi, kushte për të babi bërë gjë. Do sa Berisha në gjaki për policinë. Cili është numri i ose që përket më shumë? Në shtëpi? Ndaj fëmijëve. Marini. Kjo është. Jetojmë shoqëri çik çuditshme sidomos të kohë dhe unë përpiqem që ti kem kontroll gjatë gjithë kohës. Sigurisht që ndonjëherë edhe gaboj, se nuk kontrolloj tonalitetin e zërit. Mendoj se jam akoma të avët, thënë. Po nga ana tjetër, mendoj se nuk bërtas për gjëra kot. Mendoj se bërtas për gjëra që ja vlen. Sigurisht që për momentin këtu i kanë hyrë, këte i kanë dalë, më vonë ja shpjegoj me zë më të ulët, që ta kuptoj. Por në atë moment unë e vërkosem shumë. Kam fiksim orare për shembull. I them të vish në orën 8, në orën 8. 8:05. Po pse më e humb këtë 5 minutë kot? A do doni ta provonit edhe ndjesinë e të qenurit prindër të një vajze? A ku e ke prek, Marini, po? E dëshiron pafund atë pjesë. Derisa unë jam. Ideja është Mendoj që e kam kryer ciklin tim. 2 çuna është mjaftueshëm. Edhe pse do ta doja shumë një vajzë, por tjetër kush i bëri planin ne jemi të qytetëruar, unë marr leje. Erdhi kohë mos marrim leje. Jo, ti mund të thuash se çfarë na ka ndodhur me mjekun. Mimi, nuk ka rëndësi. Ajo është më e bukur se kaq. Ajo me mjekun ishte që çuditërisht ai që në muaj të dytë për djalin e dytë e kuptoi që ishte djalë. Pa e parë etj. Dhe më thotë mu Marini ke djalë. Mos, është i pref për gocë, edhe ishim pref vërtet. E donim shumë të ishte një vajzë, por... Kjo vazhdonte, ishte e prehur për vajzë. Dhe i thash të lutem... nuk e ta besoja, dhe i thoja të lutem të ka ndodhur ndonjëherë të gabosh, po dhe ka ndodhur taj. Është lutem gabon me mua, më thuaj ta që është vajzë dhe nuk është djalë. Aq shumë donte Dorina që të gabonte doktori, sa deri në muaj të 8, ngut të këmbë se kishte vajzë. Dhe i tha një ditë doktorit, doktor, si është vajza? Mirë, i tha, i ka shkuar me shkollë në Londër. Jo, tha, po pis për vajzën tënde, po pis për vajzën time. Vajzë tha, kush ka thonë të që jemi vajzë? Tha, për mu mos e provoni mos se Marini deke i 5 është me djemë. Kështu që unë është adorë. Unë bërë një pyetje idiote, pastaj, unë duhet shkoj deke i 6 që qisim gocë? Cila është pjata më e mirë që gatuan Marini? Marini bën gjithçka shumë mirë. Bën, ja, Kështu që... bën lavata, bën makarona, Tjetër. bën mishë, Aha. bën kofsha pule, Ja, u përgjigj Waze. Në fakt, po të mleshja 3 ditë në shtëpi, vetëm jep ingredientët, unë nuk dal nga shtëpia. Po si bën? I bën më të mira se mami? Po, Më të mira. Është që i bën dhe më pëlqen shumë. Afiniteti dhe respekti dhe dashuria që kemi pasur me Dorin vjen për shkak se mua më kanë ndruar jetë prindrit shumë herët.